Rikthehemi tashmë në studio për të zhvilluar bisedën me trajnerin që paralajmërova më herët, Betim Berishën. Trajner, mirë mbrëma dhe mirë se erdhe. Mbrëma, faleminderit shumë, mirë se qej. Trajner, po duhet të pyet fillimisht për ndeshjen e mbrëmshme ndërmjet të Prishtinës dhe Bashkimit, cilën e fitoi Prishtina. Pra, ishte kryendeshja që e hapi edicionin e ri të basketbollit kosovar. Po, realisht ishte një ndeshje shumë e lehtë për klubin e basketbollit Prishtina. Është pritur që bashkimi të reziston disi Prishtinës, me që në këtë stinor i ka bërë disa transfere bashkimi. Nuk është që s'ka ekip, mirë po e pam që Prishtina është shumë serioze, do të thotë është ekipi i fuqishëm në Superligën e Kosovës, dhe e pat ju prej qerekut par, filloj disi shkëputja shumë e lartë prej 22 pikë, pastaj edhe qereku i dytë ashtu përfundoi diçka dhe ju e patë si përfundoi ndeshja 35 pikë diferencë për klubin e basketbollit Prishtina. Trener, Prishtina vërtetoi pra edhe një herë që nuk ka kundërshtar, sidomos në këtë edicion, pas disa problemeve që kanë klubet e mëdha si Peja dhe Trepqa. Duke pasur parasysh gjitha këto probleme, pra nuk do të diskutohet titulli i Prishtinës në këtë edicion të ri. Absolutisht. Me shtatë e pamë edhe pasi që bashkimi cilësohet si kundërshtari më i fortë i Prishtinës në këtë stinor, por e pamë që edhe ajo nuk është që i bëri ballë disi. Po ashtu është, ju thash, bashkimi kemi pritur disi t'ja vështirësoj fitoren Prishtinës në këtë ndeshjen e mbrëmshme, mirë po ju e patë që Prishtina ishte dukë shumë e mirë, vlenë të theksohet se ishte lejtari kyç i Prishtinës, Lorenz, i cili ishë në i 32 pikë, dhe Dardan Berisha më duket edhe i ishte shënoj pik dhe e pan që nuk ka mundësi që bashkimit tja rëzikoj fitorin Prishtinës. Prishtina është dhe thot në këtë stinorë sepse në edhim se kemi në krizë ekipet dhe thot është Peja Trepqa që janë në krizë të thellë dhe në këtë stinorë mendoj që Prishtinës është e vështirë dikush të do të t'ja marë titullën e kampionit. Përmende më parë që edhe bashkimi ka marë disa lojtarë, cilë është vlerësimi juaj për këtë skuadrë në këtë sezon? Paj, ju thash, bashkimi do të thotë me rikthimin e Urim Zenelet dhe ky Zekiqi. Samiri. Po Samiri, mendoj që jenë lojtarë të mirë dhe i ka transferuar tre lojtarë të huaj dhe kam prit që do t'jetë konkurente do t'i afrohi Prishtinës, mirë po kjo nuk doli, sepse Prishtina mbrëmu po që ishte shumë te dukë shumë e mirë. Rezultatin fund të regoj që është largë bashkimit ekipit nga Prizreni. Mirë po nuk do të thot që është do të thot për bashkimin kjo humbje ti demoralizoj. Kanë ekip, mendoj që kanë një ekip solide, nuk duhet të demoralizohen, mirë po Prishtinës është vështirë t'i merë titullin këtë sinar. Është absolutisht skuadra më e fuqishme në vendin tonë. Trener, duar ndalën pak të Trepqa dhe Peja, derbi vjetër, por që tashmë me protagonist tjerë dhe protagonist tri që luhet nga një makët e të dyja skuadrave për shkak këto problemeve financiare. Peja sot e në poshtë i Trepqen me rezultat 93-70 në palestrën Minatori në Mitrovicë. Që të themi, Peja do të thëtë është në krizë, po ashtu edhe Trepqa, dy ekipet që kanë qenë gjithë dherë të fuqishme dhe në garë për të afituar titullin. Në këtë stinor janë shumë dobet, do të thëtë nuk kanë bërë me sa e di unë asë një transfer, asë një lejtar të huaj nuk e kanë marë. Kjo do të në gëzonte, sepse na kemi dëshirë të luajnë vendorët ta tregojnë vetën, sepse me të vërtet kemi lejtarë vendorë të mirë cilësorë dhe do të thotë në këtë ndeshjen që fitoj Peja ndaj Trepqës erdhen shpreje lejtarë të vendorë, ishte një loje mirë, një loje fort, mirë po Peja në fund tregoj që është më kompakte se Trepqa dhe arriti fitoren. Është një, do të thotë Peja, ju e dini ka qenë shumë, sidomos Peja, por dhe Trepqa, ka qenë një skuadër shumë, do të thotë, konkurente shumë e fort, me lojtarë shumë cilësorë, mirë po, me keqardhje i erdhi kjo krizë dhe ju larguan lojtarët, ju larguan treneri dhe
vështirë është këtë edicion që të bëjë diçka. Mirë po, në përgjithësi, liga është bërë, fatkesisht, po e themi, është bërë shumë e dobët. Superliga, do të thotë, ekipet nuk janë të nivellit nalt. Përveç Prishtinës, tjerat ekipe janë, do të thotë, edhe Rahoveci me, mund t'i përmendi Rahoveci me bashkimin janë disi si të përafërta, po e fusim edhe pejen, me të vërtet luajti me litarë vendorë për të regoj një lojtë të fortë. Leonard May ka ju dalua në këtë svit për pejen, ndërkona në tjetër edhe Musab Mala ishte mjafti mirë për Mitrovicës. Po, do të thotë, janë dhe lojtarë aty shumë të mirë vendorë, që me kohë ata mund të regojnë edhe më të mirë, mund të bënë edhe më të mirë. Mirë po, Prishtinën e kemi shumë të fuqishëm këtë stinorë. Gjitha erë, por këtë stinorë në krasim me ekipe tjera, Prishtina është absolutisht lidere dhe po jemi real është problem që t'ja marrë dikush titullin. Gjithëse, trener, duhet ndalëm pikrësht edhe të Prishtina dhe duhet një mendim tëndi në lidhe me dënimin e Federatës e Basketbolit të Kosovës ndaj lojtarit të Prishtinës, Drilon Hajrizit, që e ka suspenduar nga gjitha garat që i organizon kjo federatë. Mendoj që nuk e kisha diskutuar tash t'i bëju në ato vlerësimet. Gjdo lojtar duhet të cilët konform regulave të klubit. Me zëtatë si do të ndikoj kjo të Driloni në anën psikike, po edhe si sportist, po sigurisht, do t'i mungojnë në ato ndeshje. Sigurisht nuk është e dëshirushme nga asë kush kje që i ka ndodhë Drilonit. Kjo do të ndikoj absolutisht keq, shumë keq. Në lejtarin, përkatsisht në Drilonin. Dënimi është nduket një stinor, nuk ka të drejt të luaj. 6 muaj e ka dënuar. 6 muaj, po. Është mjaftë 6 muaj mos paraqitje. Dhe vërtet mendoj që do t'i ndikon në formë dhe do t'a ketë më vështirë t'a gjej. Me qenë se Drilonin është një lejtar cilësore dhe ndoshta nuk do t'ket shumë ndikim dhe do t'kthejet për sëri e Drilioni që ka qenë, është një lejtar cilësor dhe është fatkesi që është dënuar. Mirë po, duhet nga ky shembull, duhet të kenë kujdes lejtar tjerë që mos në përsëritë e kjo. Trener, në lidhe me Prishtinën, pra e thamë që nuk ka konkurent realisht në këtë stinor, në basketbolin tonë, për sa largë mund të shkoj kjo Prishtinë në gara tjera? Mendoj që Prishtina aktualisht, tash po them, aktualisht i ka lojtarë shumë cilësorë, nuk diskutohet në ligën tonë, është mjaftë e fuqishme këtu në Kosovë. Në garat ndërkombëtare, ju e dini, Prishtina ka bërë një punë shumë të mirë, gjithë stafi i Prishtinës të janisë dhe të prej drejtorit sportiv Florian Miftarit, mandej presidenti klubit Vlerand Savileci, kanë bërë një punë shumë të madhe, e kanë mbajtë Prishtinën, me qenëse shumë vështirësi ka pas, në garat ndërkomtare duhet jemi real, duhet më shumë bugjetit jetë më i madhë që Prishtina të ketë sukses. Për shembul, ne kemi, Prishtina ka fituar Balkan Ligën, mirë po, ju e dini që Balkan Liga është shumë e rëndësi që është fituar, Prishtina ka hyrë një histori me atë gjë, mirë po... E pam një negativitet, thejmë i kështë në Champions League që mori pjesë Prishtina, duke është diskualifikuar. Aty dhe është ta me dollë, Balkan Liga do të thëtë ne kemi, klubi Prishtinës ka rritë të afitej Balkan Liga, po ne nuk duhet të ashtë të mbesim aty, duhet të shojmë për para dhe të kërkojmë arritje tjera. Në këtë ligën, në Champions Liga që është do të thëtë, aty marim pjesë shumë ekipe të forta, ju e dini, dhe është shumë e vështirë, dhe se cili ekip sa janë ato gjitha ekipe, digun 54 ekipe bojnë pjesë, por janë të ndara në grupe, nga gjitha ato ekipe kanë bugjet, mos themi, sa 10 herë Prishtina, të shtepër shumë, dhe është problem, se ne po e shojmë, këto ekipet në Kosovë po kanë problem me financa, dhe pra ta dhe po ju bjenë, po vinë dheri në atë situatë, kurse Prishtina duhet të rritet bugjetit, të fitoj për kraje nga sponsorët, edhe të marrë edhe lojtarë tjerë, të
ti mbaj këta që i ka, ti mbaj me, me t'ju jap rrogat me, me ko, dhe pse jo, duhet të kërkoj edhe në, në gara tjera. Mundet tjetë sukses me mirë, po thash, duhet gjithsesi bugjeti i klubit Cigale Prishtina të, të rritet. Trajner, para se të kalojmë të aspekti personal ku ju ushtroni detyrën e trajnerit në Golden Basket, dua të pyesë, pra kam një pyetje konkrete, e cekom që është shumë i dobët ky kampionat, por a është më i dobti në vitet e fundit ky kampionat i basketbollit kosovar, elitës së basketbollit të Kosovës? Absolutisht, unë po flasë personalisht e ndjeku ligën e Kosovës prej vitit 2002, 2002 aty, dhe prej atëherë nuk mbaj mend kur kampionati ka qenë më i dobët. Shqo se na trenerat duhet t'jemi sepse që t'kemi, dhe të që t'kemi sukses dhe të ndryshojnë gjëra, duhet t'jemi real, duhet t'jemi të sinqert. Nuk duhet vetëm të kritikojmë, po edhe të punojmë, sepse një farë mënyre edhe ne trenerat jemi fajtor, një farë mënyre, me thonë fajtor, që është niveli i dobet i ligës. Duhet të punohet me grupë mosha treja, duhet të punohet me lejtarë vendorë, t'i avancojmë. Ju nuk mjafton vetëm të punohet, por t'ju jep të hapsirë lejtarëve vendorë, që ata mandej të kalitën dhe të jenë të gatshëm të na përfaqësojnë edhe në përfaqësuesit Kosovës edhe në ekipet përkatëse ku ata mund të luajnë. Por ne thash duhet të punojmë më shumë. Duhet të punojmë më shumë me të rinjët, të nxjerrim lejtarë, sepse këta lejtarë i kemi. Ju e dini, kemi lejtarë të mirë vendorë, shumica janë në Cigale Prishtinë, mirë, po duhet të punojmë ende më tepër që të qesim lejtarë tjerë, që të kemi lejtarë boll për ta përfaqësuar Kosovën për shembull. Trajner, pikërisht ti punon me këta lejtarë, pra me grup mosha treja, si po çojnë punët aty në Golden Basket? Po, shkolla e basketbolit, pra Golden Basket, ku unë punoj, ku jam krye trajner, numëron dikun afër 70 fëmijë, djemë dhe vajzat mosha të ndryshme nga 6 vjeç deri në moshën 15 vjeç. Jemi duke punuar të motivuar, kemi vullnet shumë të punojmë. Unë jam treneri kryesor, por kemi asistentët, do të thotë është Krenar Hikolli, asistentim, dhe Ardit Fetau, ish basketbolist, të cilët më bashkan gjitë një dherë dhe jemi punojmë me grupë mosha treja. Përkujdesemi që gjithë femijive të Golden Basket ju ofrojmë kushte sa më të mira, me që nëse ju dini janë vështirë kushte të jo të... Për kërështë desha të pësë sa është po, e vështirë të mirë po, të... Mirë po, ne mundohemi të ju ofrojmë kushte sa, mundësi tona sa më të mira. Nuk kemi mbështetje nga sponsorët rallë, gjejmë mbështetje. Mirë po, ne nuk ndalemi, punojmë, kemi për qëllim të, përveç avancimit të fëmijëve në basketbol, qëllim kryesor i është që fëmijët të edukojmë në frymë sportive, ata të rriten në një ambient të shëndosh, dhe për me sportit ata të marrin vlera pozitive, dhe në të ardhmen të avancojnë edhe në basketbol dhe të bëhen lojtarë edhe të mëdhej edhe të shkolluar. Trajner, unë shpresoj që këto fjalë që po i thua edhe të dalin dhe të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit tonë. Falenderit shumë. Suksese në punën tuaj. Falenderit shumë për ftesën. Do të kalojmë tani në futboll, pra nga basketbolli do të kalojmë në futboll, ku do të ndjekim deklaratat e dy trajnerëve, ai të Kosovës Albert Bunjaku dhe Andriy Shevchenko i Ukrainës në prag të sfidës në mes të këtyre kombëtareve.